Unë e pranoj fajësinë dhe jam fajtor për këtë vepër dhe e kam bërë me vullnet të lirë. Dhe e pranoj arritjen e marrëveshjes për pranimin e fajësisë. 31. Kemi arritur marrëveshje të pandehurit të shqiptuar të me bërë efektiv në kongjotje për 2 vite. Ustanite, molim. Samo jednu konsultaciju kratku. Vedem një konsultim të shkurt, pasi që tash da su oštetili i naveli materijalnu štetu. Policisë e Kosovës si të në vetorat e gazetorëve të cilët i kanë mbuluar ngjarjet asaj dite. Takođe i vozila novinarskih agencija koje su izgorili nekoliko vozila, takođe i u širokoj meri oštetili objekte. Çka me këto veprime ka Sa tim shkaktuar postupcima su postupali i izvršili nasilje i ugrozili tu stanovništvo, tako da okrivljeni zajedno sa drugim okrivljenima je izvršio krivično delo huliganizma. Iz člana 404 stav 1 vezano sa članom 31 Krivičnog zakonika Republike Kosovo. To je sudija. Tako da što se tiče sporazuma, da li stojite pri? Da, pošto sporazum je sastavljeno u saglasnosti sa članom 230 krivičnog postupka. Učinjeno nakon uzimanja ovlašćenja od tužioca i nakon razgovora sa objektom saradnje i sporazuma sa odbranom, odnosno okrivljenog sa njegovim braniocem. I da sporazum je uspješan u samovolji, bez pritisaka i sa dovoljno konsultacija sa odbranom, sa njegovim advokatom Miloš koji je bio prisutan toga dana tokom priznanja krivice. I da kao od toga tražimo od suda da se to usvoji u ovom postupku. Hvala vam. Za priznanje krivice sud vas obavezuje i poznaje da vi možete da priznate sporazum, priznanje krivice, ali pre nego da sud usvoji, ukoliko se ne usvoji od vaše strane, onda ćemo nastaviti sa postupkom. Takođe sud vas obaveštava da li ste bili svesni za taj sporazum, da li ste se dovoljno konsultovali sa vašom odbranom, sa advokatom Milošem Migerovićem i za posledice za koje vam sleduju za taj sporazum. Konsultovali ste se dovoljno sporazum isti ste uspjeli i dali svojvoljno, bez pritisaka. Koji je vaš stav u vezi tog sporazuma? Unë e pranoj fajësinë dhe jam fajtor për këtë vepër dhe e kam bërë me vullnet të lirë. Dhe e pranoj arritjen e marrëveshjes për pranimin e fajësisë. 31. Kemi arritur marrëveshje të pandehurit të shqiptuar të me bërë efektiv në kongjotje për 2 vite. Në kodër të këtij dënimi të llogaritet edhe koha e kaluar ka data 24/08/2025. Prit pra 24/08/2025. Ndërsa për veprën penale, pjesëmarrja në turp që kryen veprën penale dhe huliganizëm, za izvršenje e kryen në bashkëhyrje nga regi 404 paragrafin e lidhur me nenin 31 të kodit penal, 2 Krivičnog zakonika, të shqiptuar dënim me bërë për 6 muaj kazna po 6 mjeseci da se izvrši kazna za vencime me gjobë në sumën prej 14.000 euro. Zamene te kazne sa novčanom kaznom od 40.000 eura. Andar, konform njerit 76 të
U Kod skladu sa Penalne članom Republike së Kosovës, 76 Krivičnog zakonika Republike Kosovo, propozojmë që të shqiptohet predlažemo në një da se monet izreči jedna i rekomanduar si më lartë. posebna kazna kao što je predviđena i ranije. Po ashtu e nderuara Također, gjyqtare, poštovan sudija, në kuadër të marrëveshjes u kemi edhe skladu sa sporazumom imamo i vazhdimin e masës së Nastavno paragjykimit deri je në pritvora do plotësishmërinë respektivisht pravosnažnosti, ekzekutimin e odnosno gjykimit të izvršenja kësaj presude marrëveshje. Të panderin Ljubisha, Ljubiša Mirković, Mirković për veprën za penale, krivično delo pjesëmarrje në turp, učestvovanja u në kryerjen e veprës penale dhe huliganizmit, za izvršenje krivičnog dela huliganizma i shqipton dënim me burgim në përgjatje prej 6 muaj. kaznu zatvora od 6 mjeseci. Në bazë të Na nenit osnovu člana 44 paragrafi 42 stav 1 i kodit penal të Krivičnog Republikës së postupka Kosovës Republike Kosovo me pilqimin e të pandehurit sa Ljubisha saglasnosti Mirković, okrivljenog Ljubiše Mirkovića dënimi me burgim në kozgjati prej 6 muaj, kazna zatvora od 6 mjeseci mund të zavencohet me Može se dënim me zameniti gjumë në shumë prej sa 14.000 euro. novčanom kaznom od E 14.000 euro, 14.000 eura. i cili dënim do ta paguajnë në afat koju će prej 3 muaj, u- jo më larë se 2 vite. od ka- 3 mjeseci, ne kad dalje od 2 godine. Ka koha kur gjykimi Od bëhet i vremena formës së prerë. Kad je pravosnažna presuda, kad postane pravosnažna presuda. Të pandehurit Ljubisha Okrivljenog Ljubiša Mirković, Mirković, në bazë të nenit na osnovu 366 člana paragrafi 366 1 stav 1 i kodit të krivičnog procedurës penale, postupka Republike Kosovo, i vazhdojt Nastavlja masa e se paraburgimit era derisa pritvora gjykimi të do bëhet i formës së prerë. pravosnažna presuda ne bude Por izvršena jo më i shumë se pravosnažna, a ne dënimi više shqiptuar në od këtë izrečene gjykim. kazne u ovoj presudi. Të pandehurit Ljubisha Okrivljeni Mirković Ljubiše Mirković i konfiskohen se pajisjet dhe poduzima sandet sve uređaji, svi uređaji, të tija, njegovi lični, pasi që të njëjtat jer isti sande dhe uređaji pajisje janë su përdorur për kryerjen e veprës za penale. izvršenje krivičnog djela. Obligoti Obavezuju pandehurit se okrivljeni që në emër të paushallit gjyqësor të paguajnë i na shumë, paušala, sudskog Prej 100 paušala euro. plati iznos od 100 eura. si edhe 100 euro për Kao i fondin 100 për eura za kompensimin e fond viktimave të krimit. nadoknade